Tashi ti u loli ti faleminderit që na bën këtë, domethënë këtë zerfikse të re këtu, po tash është puna që do na vini kështu pajisje të reja, zerfikse me makina të reja, po këtë që kena kësaj të njëshit i marrim me turni parë ato. Turni dytë ti marrim pse ne? Se tash është edhe trafiku ndër Tiranë edhe zerfikse. Ne mirë se i them un po, ne se këtu po po me ujin e keni zgjidhur si e bëni me ujin ku e mbushni këto apo ë? Do të thotë për pjesë për jo, shikoj tash për ujin e kena zgjidhur. Si problem, ikim me mushin në Elbasan, ose në Pogradec, se ne i ka ujë, do me ten, se këtu s'pare në vje rasti, se ikim më shpejt në Pogradec, se se bo rruga nga këtu, dirim se lit me mush ujë. Se e kipa zysh trafiku, se më tira njëtëm, në divet. E kuptoj, shiko, nuk është qështja aty, se për shembul, jo, ju mund të bëni një organizim të ditës, që zjarët të bjenë orën 6 të mëngjesit, kur vjen ujë, ose në orën 4 mbas ditës, kur vjen ujë për së dyti. Në qo se bjen një zjarë, në gjatorve që s'ka ujë, tani le të presin se çfarë ti bëjmë tash me zërin nuk vjen.